Ministri i punëve të brendshme, Oliver Spasovski, sot realizoj takim punë me u e sektorit për punë të brendshme të tof, gjatë të cilit, u njoftua me gjengje në sigurist në rajonin e këti sektori, situatan me kriminalitetin, si dhe me aktivitetet të cilë e ndërmiren në drejtim të zvoglimit të shkallës e kriminalitetit. Për mes këti projekti, Ministri i Brençëm Spasovski deklaroj që a i personalisht dhe në mënyrë të drejt për drejt, do të takot me qytetarët dhe ti dhe për sfidat me të cilat për balin qytetarët, ide dhe propozimet e tyre me qëllim për mirësimin e siguris në komunitetin ku ata jetojnë. Mendoj që vlera më e madhe në një shëqëri demokratike është që të kemi institucionet demokratike dhe institucionet demokratike mund të kemi kur do të dëgjojmë mendimin me e qytetarëve, thot Ministri Brençëm Oliver Spasovski kriminaliteti i përgjithshëm në rajonin e sektorit për punë të brendshme të TOF në 6 mujorin e kaluar të këti viti, në krasim me vitin e kaluar shonon në rënjë për 5%, veprimtari e përgjithshme zbuluese në nivel të sektorit për punë të brendshme të TOF gjatë vitit 2023 është 78%, Kriminaliteti klasik në teritori e sektorit për punë të brendshme të TOF në 5 muajt e partë të vitit 2023 shënën ullje për 5% në krahësim me vitin 2022. 2022, theksoj Ministri Brendshëm Oliver Spasovski.